Albin Kurti është humbës i madh i zgjedhjeve në Kosovë. Domthonë ka humbur mbi 65% të votave që kishte që ka marrë në shkurt në 8 muaj më parë. Një sigurisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të pakënaqur me një vendim të tij lidhur me gasjellësin. Edhe kjo mund të ketë ndikim dhe mund të jetë një paralajmërim që të ndryshoj kursin, përndryshe nuk ka progres, jo vetëm që ka progres në Kosovë, ka vetëm një progres në faktin që nuk ka korrupsion, po mendoj nuk është i korruptuar në fakt Albin Kurti, por që korrupsioni vazhdon në Kosovë sepse ai është i paaftë për me liftu korrupsionin. Ka bërë disa hapa krejt sporadik, në anën tjetër për me zhvilluar vendin nuk e ka zhvilluar, po mendoj zhvillimi ka ngecur, sepse ministrat e tij janë të paaft për me bë hapa pozitiv. Ta zonë, kjo është analiza për qeverisje, nuk e di a vlen kjo edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Vlen sigurisht që për Shtetet e Bashkuara të Amerikës është që Kosovën e shikojnë si foshnjë, edhe politika jashtme edhe politika brendshme që ndjek një kryeministër ka të bëjë me Amerikën, edhe prandaj ajo sjellet ndaj tij, domethënë në mënyrën meritore, qoftë për politikën e jashtme, qoftë për politikën e brendshme. Në politikën e jashtme, domethënë ai në dy takime është tallur me Vučićin, në ndërkohë që ndoshta kjo ka mund të shërbejë për me zbrit çmimin Vučićit, por ne po shohim që në skenën ndërkombëtare po ndodhin gjëra të cilat mund të mos i konvenojnë Kosovës. Për shembull, siç është puna e Afganistanit, që është një gjë që shkon në disfavor të Kosovës, pastaj kriza të tjera të cilat mund ta shpërqendrojnë dhe njëherë vëmendjen e vëmendjen opinionin ndërkombëtar të tjerë. Dhe sidomos Shtetet e Bashkuara ndaj Kosovës, ajo është që na intereson më tepër. Kjo tregon një paknësi ndaj tij dhe sigurisht mund të jetë ndoshta mund të jetë një vërejtje që ndryshoi kurs.